Mishte mi si që edhe paralajmruam në fillim të emisionit, do të flasim sonte për fitoren masive të lëvizjes vetëvendosje në Kosovë. Do të anisim pikërisht me një ish deputete të lëvizjes vetëvendosje e cila ka fituar përsëri në këto zgjedhje në listën e vetëvendosjes. Bëhet fjalë për zonjën Fatmire Kolçaku. Zonja Kolçaku, përshëndetje. Përshëndetje, e nderuar, ju falenderoj për ftesën. Sa i përket ju keni mundësi të mauroni fitoren e madhe televizjes vetëvendosjes, që është një fitore e përbashkët apo plebishtitare e qytetarëve të Republikës Kosovës, mirë po sa i përket rezultateve për deputet, ne ende nuk i kemi rezultate zyrtare. Ajo çfarë siç do doja të më prezentonit, është që unë fakt jam nën kryetare e lëvizjes vetëvendosje dhe kjo është ajo ky post të cilin unë e mbaj me shumë nderë dhe krenari. Zojan Kolçaku, nuk më lat kohë as t'u uroj fitoren e lëvizjes vetëvendosje, e that vetë që në fillim sigurisht urime, është një fitore e madhe, masive, qytetarët kanë shprehur një besim të jashtëzakonshëm në lëvizjen tuaj. Pikpyetja, në fakt jo pikpyetja, por ajo që diskutojmë tani është pse qytetarët e Kosovës votuan në mënyrë masive për lëvizjen tuaj? Po besoj që tani më kjo nuk është befasi për askënd, as për kundështarët tonë politikë. Se do tjetë fitore, dihej, vetëm ishte në pytje se sa e madhe do tjetë kjo fitore. Nëse shikojmë në për një mandat qeverisës, ne ende jemi në atë mandatin e 2017-ës, edhe pse ne ndërkoj patem tri pas gjedhje. Në fakt, ne fituam edhe në vitin 2017, ku e kishim grupin më të madhë parlamentar, ndërsa në ndërko u formuaj pani i famshëm me shumë subjekte brenda, pastaj në vitin 2019, për sërine ishim subjekti fitues, dhe tani kjo është fitoria e tretë. Dhe tani besoj, për rritheksoj, kjo nuk është më befasi për askën, as në Republikën e Kosovës, besoj në asë Shqipëri, por as ku do tjetër. Zojan Kolçaku, çfar presin qytetarët nga ju? Po shiqoni, janë shumë faktor që ndikua në këtë fitorjen kaq madhështore të lëvizjes vetëvendosje. Në njëre nën, ofirta e qartë, ofirta me programore, e listës e referendumit, se tash më besoj së është e njohur për qytetarët, për të gjithë shqiptarët dhe gjithë qytetarët tjerë, se ne në listën tonë kemi të bashkuar dhe zonjën Vjosa Osmani me 14 kandidat për deputet, po ashtu edhe alternative në krye me Mimoza Kusar, do të 3 kandidat për deputet. Do të thotë këtu është një përbashkim i forcave progresive, njerëzve që ja duhet miren këti vend, njës që ja dojnë të miren edhe një të ardhme ndryshe për Kosovën. Ne mendojmë që ka ardhë koha që tashmë, ne ende po i referuemi kohës pas luftës, për unë mendoj që kanë kaluar shumë vite dhe nuk ka justifikime për asken se ne jemi një shteti dalur nga pas lufta, sepse ne duhet të kthehemi të ardhmes dhe të ndërtojmë, si që ka një të ardhme ndryshe. Një ofert programore që e përqafuan qytetarët të Republikës së Kosovës duke pas dëshmi dërë gjitha këto vite përsa është në skenë lëvizja vetëvendosje, që janë njerëz që mbajnë fjallën në krye me liderin Albin Kurti, cili dëshmoj se është konsekuent në politikat e ti dhe mos të themi që në gjatë kohës është dëshmu që lëvizja vetëvendosje ishte në një parkur me i printe proceseve për kunder faktit që ne ishim deri tani në opozit dhe vetëm 50 dit në qeverisje dhe ju e dini se si përfundoj bashkë qeverisja me LDK-n të cilët në aprin të quaj në bes që në fillim të mandatit qeverisës. Ndërsa në anën tjetër kemi pas një për 20 vite një mentalitet korruptiv si është qeverisur Kosova, kemi pasur të instaluar krimin e organizuar institucional dhe korupcionin kudo. Njerëz janë lodhur nga ky mentalitet qeverisës, njerëz duan ndryshim dhe njerëz kanë kujnat i besojnë, sepse tashmë ne kemi një ofertë, qytetarët e Republikës Kosovës kanë një ofertë ndryshe dhe ata u përcaktuan kështu siç u pa me votën. Këtu u të i falenderoj edhe mërgatën tonë, e cila ndër vitë është diskriminuar nga këta pushtetarë, është diskriminuar edhe me faktin që nuk ju mundësua, për kundër faktin që ne bëm tentativa që të ndryshojmë edhe
e ligjin për zgjedhjet që punësohet me gatës tonë të votojnë në konsulata dhe ambasada, kudo që kemi ne përfaqësi, u bën pengesa të ndryshme deri në çastin e fundit dhe tani ende po bëhen me eliminimin e shumë zarfeve të votave nga diaspora, por ata treguan vendosmërinë duke ardhur në mënyrë masive dhe vetë me prezencë fizike që të votojnë dhe ne jemi zotu që për mërgatën tonë do të ndryshoj, jemi zotu që do të votojmë ligjin me ndryshimet e duhura që mërgata jonë kur më mos të diskriminohet po tjetë ajo që edhe në fakt e gjithë një ka bë diferencën që si në kohërat shtira ashtu edhe në kohërat paqes. Zonja Kolçako, do doja të bëja një pyetje në fakt si nën kryetare lëvizjes vetëvendosje. Çfarë garancish jepni ju që qytetarët e Kosovës, që ju votuan në një masë kaq të madhe, nuk do të zhgënjehen? Garancia është veprimtaria kaq e gjatë në skenën politike edhe jashtë skenës politike në fillim si lëvizje popullore që do të thotë ne nuk jemi për herë të parë tani ne nuk po paraqitemi në skenën politike. Ne kemi edhe një jetgjatësi edhe në parlamentin e Republikës Kosovës ku kemi dhënë prova përmes iniciativave të shumta, përmes amandamentimit të ligjeve të ndryshme, por shumë iniciativa që u penguan pikrisht nga këta pushtetarë që ishin në tendencë për të mbajtur pushtetin pafundësisht, edhe pse çdo vit e matej përhumnin besimin të qytetarët. Ne e patëm një kohë të shkurtë edhe qeverisjen. Për aq pak kohë, ne fituam një besim të madh të qytetarë, sepse filluan të vrenë se mund të qeveriset ndryshe. Ajo çfarë është e para dhe me duhura, unë e thash edhe në fillim, është ta qrënjosim këtë mentalitet korruptiv qeverisës. Kjo është ajo që duan qytetarët. Mos kemi më rishfet dhe haraq në këtë vend. Të kemi një qeverisje me duart pastërta, një shtet ligjor, një shtet të së drejtës, një shtet social, një shtet ku qytetare do të shohin ndryshime që nga ditët e para, ku do të përkrahen bizneset, ku do të kemi një zhvillim ekonomik gradual, sepse mos harroni, ajo çfarë është bërë për këto 20 vite dëmi që është bërë, me të vërtetë nuk është e lehtë të korrigjohet. Ne kemi edhe brenda institucioneve njerëz të shumë që aty kanë hi në baza jo meritore, jo në bazë performancës së punës apo përgatitjes profesionale, akademike, por jo rrallë, këtu kemi pas punësime në baza klanore, familjare, partijake. Pra, nevojitet ko, mirë po, me qenë se ne kemi një vullnet madhë, kemi dije, kemi ekspertizë, unë mendoj që në ditët e para, ama tani në qeverin Kurti 2, do të japim prova e cilat kemi japë gjatë gjithë këtyre viteve se ne jemi ndryshe dhe do të qeverisim ndryshe. Zonja Kolçaku, ju uroj për fitoren edhe njëherë dhe ju falenderoj shumë që ishit me ne sonte në Ballkan. Shpresoj t'ju kem përsëri. Ju falenderoj shumë për mundësinë.